vendoset në Podgoricë, por kurdisja e Pleonit të vrasës ti e dëshmon këtë ma mirë se sa e ka deshë dhe sfar qëndrimi ka pas Moli Zinda i sa buletinit. Pakti se kjo vritet një tre orë për se më fut fosat Austro-Ungarize në Podgoricë, dëshmon qartë. Dhe konsiderohet se për qëndrimi Malezeze, ma rëzik para qeste mbetja gjallë i sa buletinit, se sa pushtimi Austro-Ungarize që e bënd të Moli Zinda në atë kohë. Konsiderojnë Molizi se sa Molizi dhe tjetë IPF, figura e personalitet që do të vazhdan levizion komptare, do të rezikon interesat malazez dhe tjetë, për ndaj bëhet Pleoni për likvidimin e ti fizik. Nuk është rrasi vrasja ti, operacionin e likvidimit e sa Politinit e ka Sava Lazarevic, që në vitin 1912-13 është në rrashin duka gjinit i njohtur me emnin Salvatoria, që i ka bo krimet më dhambi populatën shqiptare, pra të i ka thonë edhe batare, për ndërimin e fejës, qërmatimin e tjerë, kërë ka organizu vrasën e sa buletinit, gjë e rrasësht, e tjerë tjerë, po nuk është kërë gjë e rrasët. Ajo është vra me plan, kështu një shumë pregaditur, është vra veti shtati, me djem, me nipa, edhe një trupruje e ti, që ka qenë kushëri, prej jisniqit, është misin bala. Eshtrat e Isa Buletinit do të mbetëshin të varosura në Maltezi, derisa në vitet të 90-ta, ato do të kthehen sërish në atë dhe. Me gjithatë, ato nuk varosën asë njerë në kullën e familjes në fshatin Buletin, pavarësisht faktit se pasarësit e Isa Buletinit thonë se eshtrave u është bërë edhe analiza e ADN-s. Kemi bo një ADN e cila mendoj në ka upë ku, mund të them kështu, veqenë se ato e ka kërku qeveria dhe Ministria Kulturës nga kryetari, Kastrati, dhe ne e kemi ba, me qenë se për këto gjëra, shumë herën pyesin media se kur do të bëhet, në qëfar mënyre do të bëhet, mas mirë ti ju kësha lutë të t'i pyesni kuvendarët, kryeministrin dhe ministrin e kulturës, ndaj që këto ditë ata do t'ju japin një mesazh dhe përgjigje shumë atë një sonë. Stërnipi Isa Buletinit Gazmendi vlerësën se 100 vjetori pavarësisë së shtetit shqiptar do të jetë me izbet pas e eshtrat e Isës, po shëtisin në përqeset e plastikës. Emri Isa Buletinit është ndëruar në gjdo ko dhe në të gjithë Shqiprinë etnike. Emrin Isa Buletinit të mbajnë shumë shkolla, rrugë, lagje, e sheshe, gjithandej në trojet shqiptare.